Rikthehemi sërish me zonjën Ruth Waterman Land në bisedën që ndërprem padyshim gjëra që ndodhin. Dua t'ju pyes drejt për drejt në fund, lidhur me shpallin non grata të sekretarit përgjithshëm të AKP-s. Pse duaj shpallin non grata Zoti Guterres? First of all, I'm not a spokesperson for the Israeli government. I can only tell you what is. Së pari, unë nuk jam një zëdhënëse e qeverisë e Izraelit, por mund të them se Kombet e Bashkuara supozohet që të mblidhen për të ruajtur paqen. Por është një paqe e selektuar. Qytetarët izraelit po bombardohen vazhdimisht nga organizata terroriste si Hezbollah, Hamasi, dhe në momentin kur shteti izraelit vendos të hakmeret për të ndalur këto agresione, atëherë kërkohet një armë pushim, gjë që e ka bërë edhe Guterres. Ne shikojmë këtë si një lëvizje hipokrite dhe jo profesionale për një person që përfaqëson një strukturë që supozohet të ruaj paqen, pa haruar faktin se dy rezoluta të AKP-s janë shpërfillur tërsisht nga Hezbollahu, nuk janë mbikëqyrur dhe nuk janë zbatuar. Dhe forca e udhëhequr nga Guterres, UNIFIL, nuk ka bërë asgjë, edhe pse kishte për detyrë të garantonte zbatimin e kësaj rezolute për të parandaluar që Hezbollahu të afrojë në kufirin mes Libanit dhe Izraelit. Zonja Ruth Waterman Land, shumë faleminderit për kohën tuaj. Shpresoj të kem sërish në studion e Euronews për të folur për situatë paqe, jo për situatë lufte. Ju uroj gjithë mirat. Faleminderit shumë. Okej, dashur miq, këto ishin zhvillimet që kishim zgjedhur për sot, për lajmet e fundit nga vendi, rajonet e botës. Shkakoni aplikacionin euronews.al në App Store dhe Google Play, mos u largoni, pas pak vjen kolegu Ilir Kazaferi me të tjera zhvillime shumë interesante. Bashkë do të shihemi sërish nesër në 11:30. Deri atëherë, kalofshi bukur.